Si një ëngjëll në krahrorin tim dhe të deshta fort si syri do dritën. Pranverë u bë dimri, behar shpirti im, ca ndjenja të pamatshme mbi gjithçka u ngritën. Sa e sa mëngjese do të zbardhin pa gjumë, duke të të parë ty se si ndryshon për ditë, dhe globi nuk paska bukuri më shumë. Biri ynë i dashur, sot janë bërë 25 vite që Zoti na dha dhuratën më të bukur të jetës sonë ty. E kujtojmë ende si dje ditën kur erdhe në jetë, një engjëll i vogël me sy të qetë dhe shpirt të pastër. Që në atë çast gjithçka ndryshoi. Më nuk ishim thjesht Mira dhe Genci, por ishim mami dhe babi i Kelit. U rrite para syve tanë, me butësinë e një shpirti të pastër, me duart që do na preknin një ditë klarinetën e do t'i jepnin shpirt tingujve. Me një zemër që gjithmonë e ka pasur Zotin pranë. E kemi ndjekur çdo hap tëndin me mall, me lutje, me gëzim dhe ndonjëherë edhe me lot, por gjithmonë me krenari të pafund. Sot je burrë, je bashkëshort, je baba dhe je ende djali ynë i vogël që e ndjejmë ende në përqafim kur mbyllim sytë. Jeta jote është një bekim i përhershëm për ne. Kjo është arsyeja pse zemrat tona janë të mbushura me falënderim për gjithçka që je. Një shpirt që di të dojë, të besojë, të falë, të këndojë dhe të bëjë të tjerët të qajnë nga emocioni. Ti nuk je vetëm muzikant mirë, ti je vetë muzika e jetës sonë. Urojmë që Zoti të të mbajë gjithmonë nën krahët e tij, të të japë fuqi për të ëndërruar më shumë, për të dashur më thellë dhe për të rritur me dashuri birin tënd, ashtu siç ne u përpoqëm të të rrisnim ty. Me shpirt të bardhë dhe me zemër të plotë, ne do të të duam çdo ditë të jetës sonë, sot dhe përgjithmonë. Gëzuar ditëlindjen Keli, nga mami dhe babi. Bukuri më shumë se buzëqeshja jote kur s'pari shkëndit. Bekimin ti merr prej meje në çdo udhë të jetës, në çdo hap të saj. Përqafoje.